Shqiptarët kanë nisur të shpenzojnë kursimet e tyre për të përballuar kostot e jetesës që rriten muaj pas muaj për shkak të krizës së çmimeve. Për të bler ushqime, karburant apo produkte të tjera, familjet po prekin paratë ruajtura. Tërheqjen e kursimeve e fakton Banka e Shqipërisë, kur thotë se depozitat në muajin korrik janë ulur me 568 milion lek në krahasim me muajin qershor. Totali i depozitave në fund të muajit korrik arriti në rreth 1 trilion e 239 miliard lek, efekti negativ që po shkaktojnë çmimet e larta në buxhetet e familjeve. Sipas Bankës së Shqipërisë, ka shfaqur edhe shenja ngadalësimit të konsumit që është leva kryesore për rritjen ekonomike të vendit. Ndërkohë qeveria aktualisht po punon për paketën e dytë të rezistencës sociale, 2 muaj pas përfundimit të ndihmës së parë. Pritet që në shtator pensionistët dhe familjet në nevojë të marrin ndihmën financiare prej 3000 lekësh për të përballuar kostot e shtuara prej çmimeve të larta. Për paketën e dytë në buxhetin e shtetit të rishikuar në korrik, janë caktuar 6.1 miliard lekë si mbështetje për kategoritë e lartë përmendura, për ndërtuesit, për bujqësinë si dhe për biznesin e vogël, që të mos i rritet më tej çmimi i energjisë elektrike.